etiket të ngjyrat e komunitetit LGBT, gjë që është ndaluar nga FIFA blerë dhe do organizatorët e sportit paraqitet mund të ketë dënim. Nga, se kuptoj gjithë kjo, sinqerisht ne kam shumë respekt. Se kuptoj gjithë kjo reklam për LGBT-n. Pse? Se kuptoj pse gjithë kjo ky hobi i madh botror. Atë ne kuptoj se sili ka jetën e vet për zgjedhjen e vet personale. Do të më kon personale, that's it. Pse më dolën me më marr flamurin me bo për çka? Po bëhet për kraje më të komiteti? Absolutisht po, pse o kjo është, personale, kupton? Si oh. Feja, si drejtimi seksual personal. Pse duhet më dolën me marr flamura, më dolën rrugë me bo filma. Është absurde më nëne. Këtë është okay, i respektoj të gjithë, besom, s'kam përgjë kërë kundër askujt, por gjithë kjo hobi madhë është absurd. Okej, okay. Turisti është e këtë vendim të Federatës Anglisë? Dëgjova djallin që foli ma herët, a i tha edhe një mendim shumë të mirë se përket kësoj qishtë, a i tha që nëse ti përket ati komuniteti, normalisht ata s'dojnë me dolë publikisht edhe me thonë. Ti ati komuniteti vazhdojnë rrugën tone, sigurisht. Po Blera tha shumë mirë, nuk e di pse shumë buj, shumë... Pse si dhe dhe mi bunu, mi bunu të trit që kjo është... Gjdo kështë okay, e kohë drejte, po së është ndalu me aja... Ta shaj me vendosë shëritin e kapitenit, mi përkrojt dikon. Pse s'pi përkrojt të tirë që nuk jem për shumë. Veç fakti që është përmend... Ka qenë një kampon, një... Veç fakti që është përmend edhe ai që është pjesori i komunitetit LGBT është ndje i ofendum se është përmend tit, hajde, po ti nuk duhet bësh këtë këtë, si kur ty imaginot si shteta si Kosovë, se kështu duhet me i po, edhe nuk bërë me i shkel të drejtat e njëriut si pas me e gjithmonë, edhe kushdo që mendon tjetër, mendoj që o gabim. Si kur ty me tonë ti e shteta si Kosovës, zbën me vesh ti një majic me flamër. Ja, nuk o dallim madhën. O dallim shumë më pas sepse po, ti e din se cilë është apo kupton. Ja, nuk se cilë është ka rregullat e veta. Nuk bën me formë gjurë racise, asa. Jo, absolutisht jo. I ka listë veta. O vendos me botrorin Katar, okay. E dina që është shtet musliman, okay, edhe ato të pranu. A kupton pse tash pse mundi ai ofendum ose kushdo që është? Pse mundi ofendum? S'ka nevojë. E din që zbotsa, jo, e din që është tjetër shtet atje. Tira ligje ka, edhe do të më kon shumë okay bre. Se tash me dalë na dhe mund me thonë ashtu me ofendu ose mundi të ofendum. S'ka e nevojt, kur e din që ju dikon që kjo regullë në regullë. Kjo nuk është vëveç kampionat bëtëror, ajo nështë ajo regullë është shtetë e ko regullë dhe normal. Po e ko regullë dhe kështu? Atëherë atë nuk e thënë regullë dhe ata e bëjshin probleme dhe vetë korve, po është në qytetë që leshin me u ledhen drejt për drejt dhe bëjshin problem disa danimorë kësë një. Po, po, ka qenë personat... Do e në tepër, ta përshamë, që është e blenë rrëmë, shkur ma isë me vesh, ma isë më smelonë është, do është ta për këtë tepër, po... Ajo, të mabe, të kohë, ama... Do e regullore të që i kanë matrona, pak që i s'lejnë, është regullë e shtetë të cilë nuk lejnë, edhe është... Do të me kuptuar, ma me dhe në që vendosë Katar, unë besoj që gjithë i kanë ledzuar regullat e ati shtetë. Okej, me që përflasim për komunitetin LGBT, kjo është fotoja kapitenit Harry Kane të Anglis me flamurin e LGBT-s. Nuk përse që të dorin këta me këto nëse është ndalushme edhe... Jo, është vendimi Federatës Anglise, që kështu të të paracitën. Por nëse është vendim... Nëse organizatori nuk lejohet, arbitri nuk e fillon ndeshën me këtë... Jo, një që nuk e fillon, po do të këtë dënime. Mi po e kam po më shumë si kampanjë hyrëse të kampionatit. Po besoj, edhe pse e di, e kom po në Twitter lansimin e tyre. Po e shumë a shumë se këto janë bo dhe, më thënë së fund, me janë bo disa fotosesione zyrtare të ekipit komptarës e Anglisë, edhe ma mërmendja që më shumë e kam pas një loj mbështetje të këti komuniteti, por nuk e besoj që si do mos Harry Kane ta bëj një gabim të tilë duke ditur që po shkel regullat. Në rrasë që vendosët nga Federatë Anglisë, këta nuk është e vendosën futbolistët, të si të paracitët, të paracitët Harry Kane. Nuk besoj në që mërë vendim dhe Federatë Anglisë nëse është ndalushme. Okej, do të ashojnë, do të ashojnë, nuk mendoj që ka më paracit ndeshe, nëse veç është ndalushme nga FIFA UEFA, nuk ka logjika ja punë. Po nëse ato e bojnë, atëre, unë mënejti do të ndëshkohen shumë keqë. Okej, para se të dojnë.